Të përshëndes Arsen. Mirëmëngjes. Përshëndetje Elda, 19 shtetet shqiptare të cilat prej vitesh qëndronin në kampin Al-Hol, tashmë kanë prekur territorin e Republikës së Shqipërisë, por disa prej tyre do të përfundojnë edhe në Maqedoninë e Veriut, në Kostivar, ku është edhe familja e disa prej të miturve të cilët ndodheshin në atë kamp. Nuk do të ndalet më këtu, do të ketë një tjetër operacion. Problemi i gjithë këtij operacioni të bërë nga antiterrori shqiptar, policia e shtetit, por edhe institucione shtetërore, mes tyre diplomacinë, shërbime informative, por edhe sektorët e policisë së shtetit, rezulton se i vetmi problem janë për ata shtetas shqiptar të cilët janë pengje në kampin Al-Hol dhe nuk pranojnë kthehen për shkak se kanë një indoktrinim aq thellë sa është e vështirë të ndikohet e këta për të dorëzuar autoriteteve e më pas autoriteteve shqiptare. Një operacion edhe ky mbajtur në sekret, në fakt i paralajmëruar më herët nga kreu i antiterrorit shqiptar zoti Gledis Nano, i cili ka qenë edhe në atër riadhëtsimin e parë, ku ne kemi parë këtu, kemi pasur familjet, fëmijet e mitur të cilët kanë ardhur, daja njërit për tyre nuk kërreshti duke kërkuar me muaj deri në vite, në çdo dyer Xhemal Dregjoni, po. Por edhe emisionet të medjave ai kërkoi, po, ishte Xhemal Dregjoni që kërkoi riadhëtsimin e nipit të tij, po Endri Dumanit, po, po. Alvinin, i cili ishte një histori Endri Dumani me motrën e ti e cila ende nuk është këthyre, po kemi pasur Alvinin e cila po ashtu ishte një histori e dhimshme për e përfunduar me sukses. Sot është e treta histori, do të vazhdoj sërish, por ende ka mungon një përgjigje. Sa është numri total i shqiptarve që qëndrojnë atë? Sa prej tyre refuzojnë? Pse Eva Dumani ka refuzuar të riadhësohet edhe këtë herë, është motra e Endri Dumanit, i cili është riadhësuar më parë, pra janë këto elementet e këtij operacioni të cilat vazhdojnë të kenë mjaft pikpyetje, ndërsa nga momentin në moment do mund të kemi edhe një komunikim me kreun e antiterrorit i cili e ka ndjekur këtë operacion nga pranë për të kuptuar se si ka shkuar, sa e vështirë ka qenë, sa ditë ka zgjatur edhe do shta një përgjigje, sa është numri i shqiptarve që ende kanë mbetur aty. E them fakt përgjigjen vet, po, a kemi neve një shifër, le të themi, duke u nisur edhe nga raportimet e familjarëve mbi shqiptarët tashmë që kanë mbetur të pakthyer nga kampi Al-Hol, kemi ndoshta një shifër të përafërt, janë me dhjetra. Për sa i përket një shifre, ende nuk e disponojmë se sa është numri atyre të cilët nuk janë kthyer, apo kanë refuzuar të kthehen, apo ka një situatë që ka shkuar keq për t'i kthyer ata, nuk e kemi këtë përgjigje, por do të mundohemi, këtu është autokolona e shërbimeve të antiterrorit, të cilat pritet dalin nga momenti në moment, dhe nëse do t'a kemi mundësin t'a marim një përgjigje drejt për drejt nga kreu i këti institucioni, do tjetë edhe kjo një hedhje dritë mbi një realitet hidhur. Prej vite shumë familje shqiptare, si në emigrim, por si brënda Shqipëris, në indoktrinimin që ata padën u larguan e ashtë vëndit, u larguan, atje u shtuan me fmit vejgjil, disa edhe humbën jetën si burra dhe gratë të cilët ishin në arenën e luftimit, por shumë prej tyre sot kanë një histori të frikshme, të dhimshme, ka prej atyre që ende si pranon familja, ka prej familjeve që i kërkojnë me çdo çmim. Pra, nuk është kaq e thjeshtë. Ky riadhësim edhe nëpërmjet konferencës për shtypin e kryeministit Edi Rama nuk do të jetë një riadhësim. Nga sot ata do të shkojnë në shtëpi, nga sot ata do të shkojnë në një institucion të akomodimi të ndërtuar ENKA-s me kushtet e elementeve sigurisë për parametrat e kontrollit në qytetin e Durrësit. Do të thonë kavalescenc aty edhe herë edhe më herët, jo vetëm një rehabilitim, ka shërbime psikologut dhe psikologës e cili për tyre, ka intervistim, ka kontrol, ka filtr, pra është një riadhësim i cili në thonjza do të shoqërohet edhe me një reedukim dhe një ripërshtatje me shoqërinë shqiptare të cilët këta fëmijë kur ka nikur, asë nuk e ka ditin, nuk e dinin që ekziston Shqipëria, se disa për tyre kanë lindur atje në kampin Al-Hol, disa të tjerë kanë qenë mjaft mitër, ndërsa shumë të tjerë për shkak të indoktrinimit, mënyrës e jetesës, por edhe bllokimit brenda ti rrethimi me kangjëlla, apo me murin e ngurtë të indoktrinimit ISIS,
kanë përjetuar ndër vite dhe janë transformuar dhe do duhet një reedukim i tyre për t'i përshtatur më pas në shoqëri. Për shumë, mamaja e Endrit Dumanit, e cila erdhi disa kohë më parë së bashku me djalin e saj, por edhe me shumë të tjerë, pati një intervistim gjatë, pati një edukim, pati një shërbim të psikologës, deri për të përshtatur në kthimin e saj në familje me 4 fëmijë. Ndërsa nga ana tjetër, fëmijët, edhe pse pranoheshin, për shembull, Endrit Dumani nga daja e tij, mamaja e tij nuk pranohej nga familja. Ka dhe kjo një situatë të konfliktit apo të thyrjes sociale që nuk është fort e lehtë. Shteti mund të bëjë një pjesë, por marrëdhëniet sociale dhe marrëdhëniet njerëzore janë një situatë ku shteti nuk mund të ndërhyjë. Dhe kjo është edhe arsyeja pse disa prej këtyre fëmijëve apo familjeve të mbetura në kampin Al-Hol vazhdojnë të jenë ende atje. Do të ketë një operacion të tretë ushpre kryeministri Edi Rama. Shpresojmë dhe të shohim se si do të shkojë e gjitha kjo. Në këto momente këtu është Zoti Çuçi me konsulin e nderit që ne kemi në Beirut. Arsen, më vështavosha. Do sa kanë ato falënderimet e fundit mes njëri tjetrit, por deri në tentativë për të marrë qoftë edhe një intervistë, një prononcim, ndoshta edhe të shkurtër nga ky operacion. Ky është operacioni me numrin më të madh në fakt të riadhësimit të shqiptarëve i treti për nga Pak deri në këto momente po. Po. Dersa ka qenë ndërlikuar, kështu është shprehur kryeministri Edi Rama teksa ka folur. A short question, a short question. How is the operation? Perfect. How many Albanians have you left there? Is it possible? I cannot honestly give you specific numbers. Some of them they want to come back and some of them they don't want. And whom they want to come back we're not able to find them for the moment. But we'll bring them soon as I promised for the second and the third and we'll be the fourth. The fourth. This is the fourth one after, yeah. Okay, our prime minister has said the third but let's hope to be the fourth. Today is the third. It's going to be the fourth. Okay, mm-hmm. Was difficult? Very. Very. Eva Dumani, want to come or no? She doesn't want to come for the moment. For the moment. Let's hope God enlighten her brain a little bit. Okay. Okay, we'll talk soon. Thank you. Thank you very much. Thank you. Ishte ky komunikimi me konsulin e nderit të Republikës së Shqipërisë në pjesën qofsha, mos qofsha i gabuar tani, është konsulli që kemi pasur prej kohësh në komunikime me mediat, është ai i cili ka ndërhyrë edhe me generalin Ruan, mos gaboj emrin, kërkojnë ndjes pasi mos qënja me termat e përshtashme për dit, por do të ketë një operacion të katërt, një përgjigje e morë, me Eva Dumani nuk pranon të vikë, kjo është arsye pse ajo s'ka ardhur, dhe që nuk ka një numër të sakt të shqiptarve që janë. Kanë dashur, numrin e sakt nuk e kemi ende, por nga ana tjetër kemi edhe përgjigjen që ata që kanë dashur të vinë kanë ardhur, ata që s'kanë dashur nuk kanë ardhur, ka pasur vetëm pak prej tyre që kanë dashur të vinë, por nuk janë gjetur, ndërsa Eva Dumani nuk pranon të vinë në këto momente. Do doja mendimin e gjithë na ndihmonin pak me emrin e konsulit, është konsulli jon i cili ka qenë pjesë e këtij operacioni, edhe ai vetë shpreh, siç kanë premtuar, do të kthehen gjithë ata që është mundësia dhe ata që dëshirojnë. Do të ketë edhe një operacion të katërt. Neve do të qëndrojmë dhe me pak me këto plane pas këtij operacioni në fakt të suksesshëm duhet thënë, sikurse e përmendëm më herët, Arsen është operacioni i tretë, por me një numër të lartë të riadhësuarish të shqiptar nga kampi Al-Hol, të paktën deri në këto momente, duke pasur parasysh që në fjalën e tij kryeministri Edi Rama tha se do të ketë dhe një tjetër operacion që pritet të zhvillohet, pa dhënë shumë detaje sigurisht për shkak edhe të ruajtjes të gjitha aspekteve të tjera që i duhen një operacionit vështirë dhe të ndërlikuar. Pritet pra që të ketë një tjetër operacion me një numër po aq të lartë të riadhësuarish të shqiptarve që ndodhen ende në Siri, në kampin Fef të Al-Hol, sikundër kishim në këto momente. Ne do të ndjekim pak pamjet e transmetuara më herët me ndërkohë që Arsen Rusta, kolegu ynë, tenton që të flasë me përfaqësuesit e mundshëm që janë bërë pjesë e këtij operacioni për të mësuar më tepër detaje, ndërsa jemi duke ndjekur në këto momente pamjet e transmetuara pak më herët teksa kryeministri Edi Rama dhe ministri i Brendshëm Bledi Çuçi janë duke shoqëruar mbërritjen pra e 14 fëmijëve shqiptar dhe 5 grave
Elda. Në këto momente të para të zbritjes në aeroportin e Rinasit, po Arsen. Jemi me kreun e antiterrorit, zotin Gledis Nano, i cili kanë ndjekur këtë operacion në Hapasabi. Zotin Nano, mirë se erdhët. 19 të gjithë shtetat Shqipërisë apo Maqedonisë Veriut? Janë vetëm shtetat shqiptar. Janë identifikuar më parë nga ana jonë, rialokuar apo transferuar nga kampi Rosh, cilë dhe identifikuam në operacionin e vitit kaluar, dhe janë transferuar në kampi Rosh. Në këtë operacion që sa po finalizuam me mbritje në Adhe, në Shqipëri, këta persona të 19 janë 5 gra dhe 14 fëmijë, të gjithë shtetas shqiptar, të cilët nga sot fillojnë një proces reintegrimi ku do të jenë të përfshirë disa institucione shqiptare. Sa i vështirë është operacioni dhe çfarë mund na tregojnë diçka që s'është mos sekret? Operacioni ka qenë i vështirë dhe prisë vërtetës operacioni thjeshtësohet apo kemi më tepër avantazhe në drejtim të bashkëpunimit me agjensitë e tjera lisbatuese për shkak se tashmë janë vendosur kontaktet, por në aspektin e sigurisë mbetet akoma vështirësia apo mund themi që ka pas një rritje të shkallës vështirësisë për shkak të problematikave që shfaqen në terren nga grupet terroriste. Do doja të ndalim ishim pak në një element shumë të veçantë i cili nuk është publikuar thuajse asnjëherë. Nuk e di me lejen tënde, por kur jeni nisur në operacionin e parë, as vetë nuk e dinit se sa ditë do qëndronit. Po sot si ishte? I kishit gjitha kapacitetet, mundësitë teknike për ta zhvilluar këtë operacion? Për saktësi ka qenë operacioni i dytë, sepse në fakt edhe operacionin e parë kur riadhvetësuam Alvin Berishën, e njëta gjë ndodhi, u nisëm për shumë pak dhe për shkak zhvillimit në terren u zgjat qëndrimi, po zgjatja në terren, po ashtu edhe në operacionin e dytë, kur riadhvetësuam 5 shtete shqiptare. Këtë herë, në fakt përveç të papriturave, nuk kemi pasur problematika dhe ka qenë pothuajse e llogaritur koha e udhëtimit drejt Libanit, më pas Sirisë dhe Sirisë Verilindore dhe kthimi. Zotin Nano, sa shqiptar kanë mbetur atje? Keni një përafërt në media shqiptare për shifra ndryshme, në fakt, po janë gjithë gjallë sot, janë shtuar fëmijë, ka njerëz që kanë humbur çdo kontakt. Janë rreth 30 familjarë të tjerë, sipas informacioneve që ne disponojmë, por siç u thash, si janë mbetet identifikimi dhe lokalizimi tyre në kampin Al-Hol. Pra i kemi po skrave, janë po shkojnë Durrës, shpresojmë që do të reintegrohen me shoqërinë shqiptare. Shumica prej tyre janë etmitur fare, kanë lindur atje? Një pjesë e tyre po. Por jam shumë shpresë plot, sepse kemi parë dhe kemi ndjekur procesin e reintegrimit të 5 shtetasve shqiptar të riadhësuar vjetë. Ka përfunduar, kam bërë një progres mbreslënës. Nuk mund të them që ky proces do të përfundojë ndonjëherë, pasi do të jenë në si thua monitorim në kuptimin e anës psikologjike dhe sociale, po ashtu dhe arsimore nga institucionet përkatëse. Kështu që është një proces që kërkon kohë dhe duhet të kemi të gjithë durim. Quhet një kapitull i mbyllur lavazhit trurit apo dërgimi i shqiptarëve, fëmijëve, familjeve në atë parajsën imagjinare të ISIS-it? Për mua ka qenë një keq interpretim fetar i cili është frytzuar nga persona të caktuar që tashmë ndodhen pas sekrove, të arrestuar në vitin 2014 dhe dënuar në vitin 2016. Ajo ka qenë baza kryesore e rekrutimit tyre. Ka dhe vazhdon të ketë raste, por nuk është më një fenomen. Rastet cilat ne përpiqemi në bashkëpunim me agjensitë tjera lisbatuese dhe partnerët që ti identifikojmë, dokumentojmë aktivitetin e tyre dhe ti identifikojmë gjithë personat e prekur nga ky problem. Faleminderit, komplimenta pas operacionit dytë kishit medalje ari, tani shpresoj që të vlerësoni për atë që meritoni. Nuk është bërë asgjë për medalje, jo e siç e kam thënë, e ka përmendur edhe zoti ministër kur më akordoi medaljen, ashtu edhe kolegu im Indrit Doda. Kemi dalë vullnetarë që në herën e parë, kështu që derisa përfundojë kjo punë, ne do jemi vullnetarët.
patjetër që do të ketë edhe kolegë tjerë, besoj. Komplimenta, urime. Faleminderit. Ky komunikimi drejt për drejt me Gledis Nanon, kreun antiterrorit, i cili është prerë se afro 30 familje që ndrojnë atje, 19 janë kthyer sot, janë gjithë shtetas shqiptar. 5 më herë duke çuar në 24 dhe Alvin Berisha 25. Janë këto tre operacionet, ndërsa pritet që të ketë një tjetër. Kishim komunikim edhe Konsulin e Shqipërisë në Liban, ai është një përfaqësues i cili ka qenë thuajse negociatori dhe uralisë dhe ndërlisë ndërmjet kampit Roshë dhe Al-Hol, pra situata jo fort lehta. Gjithsesi, me ato pamje që pam disa prej të reja dhe suarve sot as nuk e dinë që ekzistonte Shqipëria pasi kanë lindur atje, do duhet të nënshtrohet një procesi riedukimi për të përfunduar më pas të përshtatshëm dhe të pranueshëm nga shoqëria shqiptare. Po Elda, unë do doja ta ndiqnim edhe një herë intervistën që ti realizove me kreun e antiterrorit Gledis Nano, pasi mësuam fakt nga kjo intervistë që bëhet fjale dhe për 30 familjarë të tjerë që ndodhe në kampin Al-Hol. Kështu që ndoshta gjysma prej cilve do t'i riadësohen dhe nga operacioni që u paralajmërua edhe nga kryeministri Edi Rama. Dhe shpresojmë që të kemi riadësim të plot të gjithë të mbeturve tashmë në kampin Al-Hol. Është një dritë jeshile kjo e këtij operacioni të tetë të kryer edhe me mbërritjen e 19 shtetasve shqiptar që tashmë do të rehabilitohen pra në qytetin e Durrësit. Arsen, ne do ta rindjekim